Dikush është emisioni online I cili në sezonin e tij të parë mori klikime kënaqshëm. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe faleminderit që na keni bërë me mesazhe dhe komente. Personazhet kanë qenë shumë simpatik. Ne këtë sezon e kemi nisur me një super bomb, sepse s'kishte si ndodhte ndryshe. Unë zgjodha atje me një vajzë me një personazh goxha mediatik që ka punuar fort për të arritur aty ku është, po derisa të shkoj unë tek ajo, kam dhe një tjetër, do thoni ju Daliana, sigurisht Daliana, jo, nuk është Daliana. Daliana më ka tradhtuar në kuptimin e plot keq të poshtër të fjalës. Është në televizion, në emisionin sportiv, ka një super puthje. Dhe unë në këtë sezon do t'jem me një bionde, me sy ershile, është Enxhi Biba. Përshëndetje! Së qesë, përshëndetje! Ja bafën dhe lumëtur pas ti prezentimi që më bërë në fakt. Kemi marrë dhe bekimin e Dalianës. Kështu që, po e morëm. Jam shumë e lumëtur që jam pjesë e Dikush. Duhet të nisim për të qenë Dikushi nga diçka. Kështu që me Dikush unë kam përshtypjen që do kemi rrugë të mbarë. Si qështë e gjerë dhe ti këtu, apo? E flasim më vonë. Jo, tani, qëne ti këtu, si ti këtu? Ishte dashuri me shikim të parë, u betohem. Unë jam shumë e lumtur, kam përshtypjen që do kontribuojmë në shtimin e audiencës. Nga televizioni kam nisur në fakt, shumë e vogël, në një emision fëmijësh, për të eksperimentuar pak edhe me radion, që nuk do t'i ndahem, është dashuri e madhe, dhe mbetem sërish tek televizioni. Do kemi se ç'ti njohim Enxhit, koleges time më tre, dhe tani me një super duartrokitje do të prezantojmë personazhin e parë të këtij sezoni që urojmë të na sjellë shumë fat, është Isida Mollaymeri. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, kënaqësi. Jam e lumtur që jam përballë të dy vajzave shumë të mira dhe shumë zonja në këtë emision. Unë kam ndjekur emisionin me ty. Kënaqësi shumë e madhe. Po, besoj se edhe Enxhi do të japi një lezet shumë të madhe emisionit. Nuk e di ç'do bëj me këtë. Se kur erdhi, di ishte takimi. Rrugës bëjnë gjërat se fiks rrugës dhe ishte po për këdhele. O bobo thash. Do ta çoj unë këtë. Në fakt, më lër mua një herë, po Isida ka bërë xhiro le të themi këto kohë, ka qenë në qendër të vëmendjes, në qendër të lajmeve, portaleve, emisioneve, dhe sa me fat jemi që e kemi gjeti kohën dhe për ne. Isida, si ishte ky Carmeni këtij sezoni? Carmeni ishte shumë i bukur. Ishte rivënje në fakt, sepse ne kemi vënë në janar. Kishim 4 shfaqje në Tiranë dhe 2 në Korçë. Roli që ti kishe? Roli që unë kisha, baleti kishte një pjesë shumë të rëndësishme në Carmen, sepse ishte opera Carmenit, jo baleti Carmen. Unë isha njëra nga vajzat çapkëne, në aktin e parë isha njëra nga punojëset e fabrikës cigares, që gjatë gjithë kohës isha xheloze ndaj Carmenit dhe rebelja. A mund të kemi ne një mimik tënde në atë pjesën e rolit? Ja dhe vajzat çapkëne. Sepse të gjithë meshkujt shikonin Carmenin, kështu që ne ishim të gjitha shumë xheloze për këtë gjë. Dhe kjo ishte... Po mirë, ti në rol një vajzë çapkëne, xheloze, si ja bën ti në jetën reale kur do ta fshehësh xhelozin për dikë? Në jetën reale s'jam fare xheloze me thënë drejtën. Si fare xheloze? Ja, s'kam kohë fare të jem xheloze. E ke provuar? Xhelozen, se di... Nuk të më pyesësh, nuk e di do me thërë. Se puna është provosh në një lëkur? Po, qa është një xhelozis, si ke provuar asnjëherë. Isidën karakterizojnë si vajzë ambicioze, le themi. Po, jam ambicioze. Gjëja që unë them gjithmonë që kam të mirë të vetja, është që unë ambicjen e njoh në punë. Pra, Isida është ambicje për të arritur atë që do, synimet e veta. Nuk është ambicioze t'je xheloze pse t'je më bukur dhe pse i ke syt më të bukura. Ke sot më të bukra, po unë mendoj që sytë e mija janë shumë bukra, kështu që nuk kam fare kështu xhelozirash as në marrëdhënien çift, as shoqërore. Njihem domethënë si një njeri që jam shumë rahat me veten, kështu që s'kam Isida, që je me këto linjat kështu... Perfekte. Si ja bën hallit? Po, këto linjat e para janë pjesë e profesionit, se normalisht... Këtu është edhe ky profesionit? Është i profesionit. Apo për bërë sfit këtu? Anilda, sigurisht që kam dy me profesionin, duke qenë se unë stërvitem shumë orë në ditë. Sa orë në ditë? 8 orë, 10 orë, varet nga ngarkesa që kemi. Këtë periudhë kemi pasur shumë ngarkesë.
Jemi duke punuar aktualisht për 3 vepra. Përveç Shkarmenit? Po, përveç Shkarmenit që shqyqyre mbaruam, e hoqëm një, se kishim 4, po një hoqëm. Tani po punojmë për Gizelin, është balet klasik, për i vëm si pas vënjes agronalist, duke qenë se do e bëjmë për të, në derë të ti. Më pas është Fledermausi, që me data është më përpara Fledermausi se sa Gizeli, po ne po punojmë një kohësirë sepse perioda kohore është shumë e vogël. Si e me diafragmën këtë kohë edhe me muskujt? Mirë, ja kështu. Shiko se Isida flet, përmend këtë vepër këtë rol. Edhe ti thua, që hanë gjesë kjo më? Mirë që hanë gjesë, po me memorien si ja bëni. Me memorien... Të njësë të mësosh ka shumë rolin e të njëtë në kohë, të mos me atrash. është si perioda shkollë. E provimeve shkollës. Fiks, kur ti je shumë aktive që truri mëson, aq sa i vë, aq mban. Kështu që edhe kjo punë kështu është. Aq sa ti je mësuar dhe trupi është në aktivitet dhe truri është gjithkohës në lëvizje, aq edhe merr. Kështu që unë them gjithmonë që njeriu është si plastelina, ke parasysh? Në formën që ti e vendos. Dhe që ham gjesi tani? Unë gjes, një vesë të zjerë, ndonjë lukë mjalt nga njerë, ndonjë lukë vajulliri nga njerë, kur vjen babi kështu. Varet, që ka shpia, si me thënë. Si vjen babi kështu me këtë tonë? Po, vjen nga mbrapa. Unë jetoj me mamin, me babin dhe me qenin. Në shtëpin time. Në shtëpin e prinderve. Shumë i përgëdhelur, tja për qenin? Quni, se në gjesi zjetë veza qunit, pas e gocës. Sa të përbash ta pas ka mund me Isida në shumë të ditë. Po, sepse i zjetë me herën. A mund të shoh pak çfarë ke këtu të Dora? Po, këtu kam tatuazh. Afron dot shkrimin e Isidës të Dora? Është kardiograma e zemrës time, është fjala Allah që është në Kur'an, edhe është vazhdimi i kardiogramës pastaj. Sa beson te Zoti? Shumë besoj. Deri në çmas, deri ku është ai raporti jot, lidhja që ke me Zotin? Raporti është, unë them gjithmonë që unë jam njëri shumë pozitiv dhe shumë i lumtur. Edhe gjithmonë në darke, jo se them unë, po se e ndjej, edhe gjërat më negative mundohem të marrë me pozitivitet, edhe gjithmonë në darke falenderoj Zotin për këtë, se kur shoh edhe të tjerë, ose edhe mikesha, ose edhe njerëzit në punë, ose në shoqëri, ose gjërat që ndodhin, që dëgjoj, shoh lajme. Sot për çfarë do falenderoj? Faleminderit Zot që shpëtova nga ato të dyja në emision. Jo, do falenderoj që më dha mundësinë të gjej kohën, të rregullohem që të vija këtu te ju. Po pëlqen shumë kjo vajzë. Faleminderit Isida. Kjo dryeza ka një lloj forme dhe zake shumë të lehtë që nuk vihet re. Dhe kjo pjesa këtu është në formë vulkani. Ka çapmeti që janë 850 e 6889 gradë Celsius. Të duhet të zgjedhësh pyetje. Gjithsesi Isida është më hotë se këtë temperatura. Me që kam numër 7 fat, hajt po marr numër 7. Okej, nisi me 7. Qyshe, një mallkim që do të thoje për tradhtar. Një mallkim që do të thoje një tradhtar? Një mallkim që do të thoje. Isida beson në Zot, mirënjohjen maksimum. Jo, mallkim kam thënë. Kam thënë të gëzoft. Fjala që kam thënë unë. Pas ka për ta gëzu do me. Kujtja ke thënë këtë mallkimin të gëzoft? Partnerit. Ish. Tani nuk jeni më bashkë? Ish, po, ishit. Edhe si u mbyllë lidhja? Në mënyrë... Shumë mirë, shumë miq bashkë. Se di, për këtë s'kam kot merren. Mirë. Kemi prap një pyetje tjetër? Tani po marr shumë me radhë. Që çfarë ndjesie të shkakton një femër që nuk ka shumë feminilitet? Po, mulëret mami gjithmonë se unë përdor fjalën kur është e shëndosh, ose në gjë kështu them, po se gjunaf që s'kujdeset për veten. Edhe haq shumë lërima nga mami, se më thot, njeriu është me shëndet është shumë mirë të thua se gjunaf, e kupton se çfarë do thot fjala se gjunaf? Është pjesa e feminilitetit, se mund të jesh për shumë dhe shëndosh. Çfarë ka me gocat e shëndosh ajo? Nesa. Jo, ka edhe gocat e shëndosh që kanë feminilitet, e kupton, po me thënë drejtën jam shumë femër që i dua shumë meshkujt, kështu që para i shoh femrat ta kanë feminilitet apo jo. Po kur s'kan, kur është diçka që është jo elegante, jo e rafinuar. Se di, po t'isha mashkull, ndoshta do të ktheja një përgjigje më të saktë. Se di të ta them. Po ta mendoj me një tjetër. Me që ishim tek shëndeti, se për ty thonë që je shumë lupsa. Jam. E kam luksin. Më thënë, ke luksin fat, faleminderit Zot. Prapë. Lumsi Isida. Ku qëndron problemi i të qenurit artist në Shqipëri? Jemi shumë varfër. Jemi shumë të varfër? Sa të varfër? Prit Isida. Isida.
Ja, nuk vlerëson sa duhet. Për shembull, pretendimet e tua ku janë edhe realiteti ku është? Po pretendimet e mia, po ja për shembull artisti ka shumë gjëra që duhet të kujdeset për veten. Për shembull, mua vetëm kputucët e baletit kushtojnë shumë shtrenjtë. Kështu që ti je detyruar që ato kputucët e baletit ti veshësh më shumë se sa herë duan ato ti veshësh, që ti qepësh, që ti bësh me ëndra, për shembull, se ka edhe këto që njerëzit në publik nuk i dinë që ne heqim picirën për të marrë bojt bar, që ti bëjmë që mos ti duken ato të nxirrat ose që në përbot i ka teatri vetë, kupton? Në përgjithësi, është kjo te artistët, më thuaj një që i ka kushtet. Është në përgjithësi. Asnjë në Shqipëri nuk i ka kushtet. Mund t'i ketë nga familja, po nga puna e vetë, nga arti, askush. Nga familja kemi në emër të pasur? Nga familja ime. Që i ka puante të lara në Flori? Edhe Brenda në Argjend? Shto dhe ca gurë të çmuar. Më thënë drejtën, se di, s'kam hyrë ndonjëherë me ja pa. Ose se kam menduar ndonjëherë. Vlen që ajo ana shpirtërore që ju merrni është shumë e madhe. Po, jemi pak kështu të çuditshëm, po kështu thon paktën. Me thënë drejtën kur e mendon kështu ftohtë, sa na e mendon kështu si them unë. Po kur del s'kem pastaj i harron këto gjëra, kështu që se aq e madhe është ajo. Ai qefi, them unë. Po mirë, me që ishim këta artistët. Unë kur kam qenë e vogël e kam patur merakun të jem balerinë. Familja ime nuk donte, e hoqa dorën. Po nëse ti do kesh një vajzë këtë ardhme. Unë mendoj që nuk jam bërë prind akoma, po i urrej prindrit që ndikojnë shumë te fjalë. Absolutisht, nuk duam, po nëse ajo do doj të bëhet balerinë, ti do ishe dakord apo do kishe ndonjë? Shiko, mami, lëre fakt muhabet. Nëse nuk do kishte dhëna për balet, nuk do doja të bëj balerinë. Unë them gjithmonë që nuk dua fare që nëse do kem fëmijë i fus fëmijët në art, po ja përgjigja. Nuk ja vlen, është shumë e lodhshme, shumë e stërmundimshme. Jeta në kohët e sotme është bërë më e lehtë, nuk është si atëherë që njerëzit mundoheshin e stërmundoheshin për të arritur diçka, tani gjërat janë më të thjeshta. Ti mund të bësh një punë që mund të kesh të ardhura shumë të mira, mund të jesh shumë i mirë, për shembull. Jo balerinë. Ka gjithë ditën me këtë kambist. Ku të shkonim ne pa balerinë, pa aktor, këngëtar. Ku të na do vetet asnjëherë se gjithmonë ka njerëz që e ke një poshtë celularit? Po, e kam një. Po e ruan në fanatizëm. Po e ruaj. Mënyra jote për të sfiduar një balerinë të re që tenton të sfumojë. Nga këto që të vinë sot për sot, edhe thonë, pritin që kësaj janë të mijat. Kjo e para që se kam vërre, më ka ndodhë asë më ka ndodhë ndonjëherë. E dyta që nuk ka arritur, unë edhe kur kam qenë në rresht të fundit, kam dalluar gjithmonë. Dikush edhe më ka thënë dukeshin krahët e tua dhe kështu që s'm ka ndodhur ndonjëherë kjo. Po gjithsesi balerinat e reja që vinë, ne i ndihmojmë, unë faktën. Jo, unë mendoj gjithmonë që arti ose baleti që unë bëj është me afat kadence. Kështu që e ka kohën shumë të shkurtër, pra që ti jesh e para, si me thënë, ti jesh soliste, të bësh role. Unë kam shkuar që në klasë 8 në teatr, nuk më ka munguar asnjëherë vëmendja, nuk më kanë munguar asnjëherë role. Po nëse vjen ndonjëra që do shikoj se këtë rolin e bëj unë më mirë se sa ty. Unë mendoj që skena e tregon, e bën ajo më mirë apo e bëj unë. Kështu që nuk merrem fare me këtë ta diskutoj me fjalë, se fjalët e mia unë flas me duar dhe me këmbë, kështu që. Ka patur kështu rastesh? Jo, nuk ka patur, ja. Nuk ka patur. Janë pak më moderuara. Për shembull? Për shembull kur ti kërcen të dalin përpara, kupton? Si është gjithë përpara? Që duan të marrin kategorinë ose po ja dalin kështu ta vendorën përpara. Kështu unë shikoj duke qeshur për shembull edhe. Nuk ja ka fshon dorën? Jo, se ka fshon. Unë nuk e ndjej dorën para Anildës. Në skenë pastaj do ta kafshoj ajo skenën, do ta kafshoj unë. Unë kam punën time, kështu që... E si duam, ato. Kemi pyetje tjetër, në më gjash. Tjetra, bosh. Bosh, po tome, jo, bosh. Një pyetje që ti nuk do doje t'ja bëje ve. Të ta bënin. Një pyetje që nuk do doje... Një pyetje që nuk do doje të ta bënin. Po pra, kjo është ta. Po jam shumë rahat. Jam ndoj një gjë që unë s'dua të të pyesi tani. Apo në përgjithësi nuk e dashur të ta pyesi në për intervista. S'kam një pyetje. Plani B, një pyetje që ti do t'ja bësh Enxhit. Ua, mua. Ta ngordhësh një pyetje Enxhin tërë dhe rast. Shiko, Anilda Kaçaçi. Po... Shiko se unë e mira flokët, ke bën lentët e syt. Mendoj se do t'ja marrësh emisionin? Ja.
Nuk kam marrë me këto për çmëri. Jo, jam e mirë. Shkuntat e parë. Shikoj ti. Jo. Është koha shumë e gjatë. Ju më keni për çdo pyetje, më për një pyetje u të ndova. Kemi bonus 100 miliard lekë. Okej, për momentin jo. Mori përgjigje. Gjëra ndryshojnë rrugës, e tham, kështu që ta marr tjetrën apo. Sigurisht i ke të gjitha të tuat. Të gjitha të mia. Ua, si jeni ju balerinat, kur nuk doni ta shfaqni ambistin për njëra tjetrën, kur nuk doni. Jo, me nuk është se s'duam. E fshe. Dhe pranoj. Jo, me nuk është se s'duam, me shfaqim, kushta, po. Tani, në sken ju nuk mund ta shihni, sepse normalisht në sken ti jep 100%, nuk e ke mendjen te ajo që të ka bezdisur si një mizë gjatë gjithë kohës në punë. Ndërsa bëni prova, jeni aty të Po pra, ndërsa bëjmë prova, po, e kupton, do të thënë, e kupton kush drejton, edhe e kuptojmë kolegët me njëri tjetrin. Pjesa e ambicës që ti e fshe, për shembull, çfarë veprime shke? Unë veprime, unë kam to të rritë kështu që i besi për pas nesër. Që? E tregon. E tregoj, do më të direkt, ose e shofi e kështu. Po kaq. Po merë kështu reagime? Jo, kur jam konfliktuar, unë kam një të keqe, nuk mendoj do të pa zë, unë mendoj gjithmonë me zë të lartë, edhe i them gjithmonë qërat në sy. Me kë je konfliktuar? Me kë? Ka pas një 2-3 kolegë që jam konfliktuar. Që kam qenë edhe e vogël, jo vetëm tani. Në çfarë rethanash? Po, në rethana kur kanë dhirë për shumë rolet, emrat, që unë mund të kem pretenduar që mund të bëj diçka më shumë. Ose kam vënë dikë para meje që se ka merituar, qoftë me status, qoftë me merit, qoftë me të dhëna, qoftë me... Jo, unë i kam thënë, do me thënë të ma thuaj arsyen. I kam kërkuar llogarisje, me thënë. Por që njerëzit gjithmonë nuk i duan gjërat në sy, i duan gjërat më mirë kështu. Isida, si je ti kur i kërkon llogari tjetrit, po me nerv? Gjatë. Gjatë? Qaf, këthon për Isidën. Po ishte pa punës kjo gjatë, ase gjatë atje. Gjatë! Po, nuk e kam atë për balë, tani që... Ne, kush ishte? Kush ishte të shine emra, ja një tre, jo, emra të s'ka rësi. Po mbani natë, Isida, mbani? I natë, jo, i natë nuk mbaj, jo. Sepse kur e them, lirohem... E tu atë në qasti, mbajnë të tjerët pas ta i natë, kam përshtypje. Po, të tjerët mbajnë, po, a i thash, mjafton. Po të kishin goj puantet të tua, puantet janë ato këpuset e baletit që neri me gishtave, qëfar do të në thonin për ty? Ale, dane... Si mesin e 2 të klasës 5 ju më thonit... Që unë i kesh trajtoj shumë. Që atër... Që unë i kesh trajtoj shumë. Kesh trajton puantet. Qëfar dim puantet për ty? Ndoshta gjithë dimjet e mija që unë si them. Fiziket? Po, fiziket. Shpirtroret? Edhe shpirtroret. Shiko, biseda jote më e ndjeshme me puantet, cila ka qenë? Dua t'ju zhduk. Puanteve? Shiko, qëfar sekreti të din puantet? Sekret? Se di sekrete, sërse kam një sekret. Dhe një gjë që se di asnjë, po e din vetëm puantet e tua. Jo, se di. Ja, nuk e besoj. Në lidhje me punën, jo, se në lidhje me jetën nuk e ngatroj fare puantet, se... Ka e shumë falë këpucë në lidhje me jetën? Jeta ime është, do me thënë, nuk e ngatroj as njerë për punën me jetën dhe nuk dua që as jeta të më bëhet puna dhe as puna të më bëhet jeta. Nuk e dua këtë gjën. Baleti është një pjesë shumë e bukur jetës time, po nuk do të thotë që është jeta ime gjithë. Kështu që jo, për në punë, jo, nuk din as... S'kan sekrete, se normalisht... Momenti më i vështirë që ke kaluar në skenë, edhe puantet ta din dhe se ke thënë as kujt tjetër? Kam pasur kur kam operuar gjurin, shfaqja e parë që kam bërë pas operimit gjurit. Në cilin vit? Kam pasur shumë frikë, para një 5 vjetër. Po, para një 5 vjetër. Kam pasur shumë frikë se nuk isha besim, si me thënë të këmba, edhe e kanë ngrënë këmba tjetër, se kështu gjithmonë i vija më shumë pesh nga frika për të mos e lënduar. Por që kjo ka qenë, si me thënë, nuk është... Isha e pasigurt, ishte hera parë një që unë dilja, si me thënë, o baba. Të doli ndë një fjalë në skenë nga vështirësia? Jo, asnjëherë nuk në ndodhë që të flasë. Nuk e di, është si, tamam si kode. Si din ju balerinët me gojë mbyllur gjithë kohës? Shprejnë me trup tërkohës.
Ndërkohë jam kurioze, me qënë se kjo marrëdhënia me puantet është e vështirë, ndërlikuar, e dhimbshme. Arrin do të Enxhi që sot maj puantesh? Këtë jo njerë, do të bëjmë të vuaj, duke qënë se ke qenë në kërkim të këpucëve të rehatshme, kështu lindi pasioni për të pasur shumë palë këpucë? Po, unë kam thënë që të parat kanë qenë atletet e baletit, që unë jam dashuar, sepse ishin shumë të rehatshme, duke qenë se ne këmë të kemi shumë fiksim, edhe duam që këpucët në rreth parë të jenë të rehatshme, pastaj t'i shohësh për të bukura. Është shumë rëndësishme kjo pjesa, sidomos këpucët me taka që unë kam shumë, i zgjedh shumë nga kjo anë. Edhe them gjithmonë që këpucët që nuk më pëlqejnë edhe që janë më të parehatshme në botë, labutinët, kam bërë gafe më të madhe që i kam blerë, edhe pse gocat i mbajnë për wow, po realiteti është ndryshe. Domethënë janë tamam si ato këpucët e rushës që ti do t'i fusësh me zorë në këmbë, edhe janë shumë të parahatshme. Sot që ke veshur? Sot kam veshur një palë sandali që i kam blerë në New York të firma Aldo. A duket në plan? No. Regojmë. Ja regjia ty në kurth. Isida mund të rri ashtu deri në fund të emisionit? Po sigurisht e ka punë, paguhet për të gjë. Po, paguhet. Isida, shkojmë të pyetje tjera? Të tjetra. Në një short fati, zgjedh një të pasur hipokrit. Hipokrit, një të pasur hipokrit. Një të pasur hipokrit. Po i pasuri... Se kanë... Po i kemë gjitha, po. Që po thoja, macho aventurier apo babaxhan pa instinkt artisti. Të aventurierin, me thënë drejta. Macho në aventurieri do zgjidhje? Po. Unë gjithmonë meshkut i dua meshkut, nuk i dua fare as babaxhan. Babaxhan. Që du babaxhani? Aventurierët më pëlqejnë sepse jam vetë. Unë jam shqiptar, kështu që dihet që shenja e shqiptarit është një shpirt shumë i lirë. I adhuroj shumë udhëtimet, bëj shumë udhëtime. Edhe cila është aventura më e madhe që ke bërë ti, Isida? Me guxim shmja. Me guxim shmja. Që ta ketë parasysh ai aventurieri. Ketë edhe Po më thënë drejtën kam për shumë, nuk e di për çfarë guximi e keni fjalën ose... Hedhje pa parashut. Jo, këto nuk e kam bërë kur. Zbathur në akull. Kam përcyer në borë, në razëm, kam bërë gladiatorin, edhe nuk e di të me thëmë, po, ta mbaj më. Kjo është me guxim shmja. Po, ka që një gjithë trupi këshu, përveç se i ngrirë dhe realisht për herë të parë në jetë, nuk e ndjeja trupin tim, se ne jemi mësuar që të ndjem gjdo inë, gjdo muskull, Dhe ku shkove, dhe ku guxove. Kërcimi ishte 3 minuta, dublat janë për një 10 herë, unë direkt shkova për të fut të Oxhakos, ishte një Oxhak aty, edhe ato të restorantit, jo, mos të do, se do bërë shumë keq. Se të fillojë të shkrije, pik. Edhe pastaj u mësua trupi, u bë më të nxehtë, si me thënë, nuk i kisha provuar kur atë ndjesin, them drejtën, e ishte tamam ajo që ti kur bësh i ftohtë nuk e ndjen. Po, kur deli nga frigoriferi fillon në ngrohesh. Ishte shumë e çuditshme, domethënë, nuk e di. A do ta bënte dikush. Ky macho aventurieri çfarë duhet të ketë që të jetë zgjedhja jote? I numërojmë pak. Të ketë një shpirt të mirë, po si unë. Kaq? Mjafton? Mjafton. Sepse po parti shpirtin e mirë, do jetë pozitiv, po ishte pozitiv do jetë dhe punëtor, po ishte punëtor do ketë dhe lekët. Shka pati dhe lekët, ne do jemi të lumtur. Tani, ky që është punëtor ka dhe lekët që po të shkojmë një version është edhe i dashur e tjera. Si është ky që është aktualisht, për shembull? Po pra, i plotson këto kriteret. Që aktualisht nuk është. Nuk është i çfarë nga këto gjëra? S'ka si nga këto vetit? Jo, s'ka. Që s'ka? S'ka aktualisht. Janë vetit, po s'është dikushi. Po, s'ka aktualisht. Si e budalancën ju, apo? Më kuptoj. Ose ndoshta ai diku, mbas është për mua. Që nga rrezikshme kjo, kështu që kujdes. Po, pra. Mirë, le ta marrim si të mirëqen. Si të mirëqen. S'është askushi, domethënë, në jetën e Isidës. Një vesë që do t'ja toleroje, një djali që do e pëlqeje shumë. Vesë, tash i varet. Do e mbyllje një sy. Po çfarë vesi, e kupton se pikërisht atë gjën që ti s'duron dot të pijen se toleroj kurr. Jo ta pëlqeja, po yll në ball të kishte. Ç'është toleroj tjetër? Ku dëgjon? Se di me thënë drejtën, as se kam menduar se njerëzit me vese janë, e kupton? Po një gjë që do të as ka gjë. As ka gjë. Po se di, ndoshta po të shifte futboll? Një tip që s'përdoron e djerës, për shembull?
Jo, nuk ka i tolerohet fare. S'bët fjalë, nuk do ishte fare. S'bët fjalë, një tip që shef futboll gjithë ditën, krysh. Jo, atë edhe mund ta toleroja se. To, Vigjozi... Jo. Kur thash alkohol, këto tjera s'bët fjalë, jo. Ai aventurieri duhet i mendoj këto. Pa aventurieri, se ka mundi me lospicos me mbyll në kompjuter, kështu që... Si është t'u thuar të tjerëve të vërtetën tull në sy, e diskutuam shpesh, është e vështirë. Mua më jep shumë disi të mirë, unë kënaqem shumë me këtë gjën, edhe kënaqem sepse nuk e mendoj më mbrapa, edhe kjo gjë nuk më jep stres, edhe kjo gjë nuk më jep mërzitje, si të them. Unë në momenti që e them gjën, e kam hejse me thënë nga vetja dhe nuk duat ja dim se çfarë bëhet. Si ke fjalë kur ja thuat vërtetë me nerv të hidhura. Ke të hidhura? Në çfarë mase shan? Jo, nuk shaj, kam të hidhura, flas shumë e kunja. Po ritmi të folurit? Po ja, kështu gjithë mlef. Të ke. Jo, nuk jam kështu, nuk... Jo, jam të qarta që t'i dëgjoj mirë. E kam të rëndësishme këtë që njeriu t'i dëgjoj. Sa i paramendon? Jo, nuk i paramendoj, më dalin direkt. Se thonë të gjithë që Isida nuk numëron do t'as deri në 2 sa, thot një, i dalin fjalët, që gjithë Po është e vërtet. Po e vërteta me ty si e ka raportin? Do me thënë njerëzit të kanë mohuar të vërteta, apo ti ke zbuluar në njerë që të më shumë? Po, mi kanë mohuar të vërtetat. Edhe e kam parë që unë këtë gjë nuk e toleroj kur. Sepse e vërteta më mirë të dhëmbi, si me thënë, si do që tjetë, më mirë dhëmbi aty se sa... Një të vërtet konkrete që ta kanë mohuar. Po, dua ta them. Deri, afrohemi pak. Kishte lidhje me familjen? Me familjen? Po, ndoshta kishte lidhje. Po. Atëherë kur ju ishit bashk? Atëherë kur ne ishim bashk. Okej. Dhe si u zgjidh? Si u zgjidh? Nuk i toleroj të vërtetat. Nuk i tolerova. Personi që do zgjidhje të vallëzoje në mes të rrugës dhe në mes të shiut. Situata romantike tani. Ua, po personi, po ku do zgjidhje komshiu, nuk do e zgjidhje. Atë që do kisha për krau. është një komshiu, macho, aventurier, pse jo? Ja. Në rastin konkret? Në rastin konkret atë që, si me thënë, që do kisha ndjenja, ose që do ta shikoja më pak me sy, me dzidza. Në rregull. Cila është surpriza apo situata më romantike që ka kaluar Isida në jetë deri tani? Që do me thënë, kur e kujton atë të zgjumi rehat. Unë kam kaluar shumë surpriza, se njerëzit e dinë që unë vdes për surpriza dhe më bëjnë shumë. Nuk e di më lumtura. Se di më lumtura, gjitha kanë nga ato të 10 do zgjidhni vetëm njërin. Kush e paska dalë të surprizoj? Se na thuaj surprizën më mirë, se ajo na duhet në ide e veçantë. Shokët, Shoqe, shokët, familja, partneri. Se lulet i dim që të durojnë gjithmonë lule. Lulet nuk janë të zakonshme si lumturit tani. Nga që unë dua shumë Po, lule. edhe e dim Unë që edhe për ty shpina kam janë gjithë lule, o borën e kam gjithë lule. lule dhe këpuc për Isida. Kështu që nuk e quaj kështu surprizë Po një situatë do ja, ku diun, o gjaku, vera. Një situatë romantike që nuk e di, ndoshta e fantazojmë të gjithë ne ndonjëherë. O gjaku, vera, Isida s'ke alkool. Ti do përbeti të surprizë. Po e dua një ide nga Isida. Se ai po të shofi Isidën, që është kaq e bukur, që do thotë situatën romantike, ndoshta do reflektoj. Kështu Isida të lutem. Jo, realisht nuk s'po më vjen asnjë mendje, kështu. Mirë, mbetemi të shiu atërë, një vallëzim në shiu. Shumë të pyetje radhës. Kjo ishte ajo e shiut. Çfarë është? Të kam fiksim, thot. Jam kameramani, Mbaje letrën. Një sekondë, Isida. Kush nga? Kush e solli letrat? Kush nga ti? Mirë. Që të them? Tani me shkrim dore të shuna. Isida. Okej. Majt mua atë. Nuk është e vërtet? Jo, duhet ta mbaj unë atë, është normale kjo. Ishim të situatat romantike më të... Relax. Shkon edhe më fut mu letra kohë. Kush e shkruajtje? Se pa djeshka është pak... Jo, një sekundë, ta sqarojmë këtë gjën. Kush e buni këtë mërë tash? Ta mbarojmë të gjën? E bërë ti, nuk ka asnjë problem. Hajde.
Isida e pajdi. Ishte shaka. Sa e mirë që është. Kjo s'do të thotë që kameramani jo nuk e ka fiksim Isida. Bëjnë kamerë të fshetë, Po bëjnë kamerë të fshetë, po më unë se reagova. Si dhe ishte pozitiva vazhdojë. Po vazhdojmë se më thënë, Po mirë, po sikur ishte nuk ndodhi asë gjë. Po sikur ishte e vërtet ç'a bëhet? Po që do të, si kur thatë vrava. Ti po të ndërpremete se ishe shumë ku. Okej, vazhdojmë. Okej, vazhdojmë. Të ndodh shpesh të ngacmojnë kështu Isida? Se e zidhin ta. Ta bëj që ma e letrën se nuk do di gjë. Okej. Ha, ta nisim. Ma e letrën se nuk do di asë gjë, për madhe. Ndodh shpesh kjo gjëja Isida? Të të ngacmojnë në të formë. Po, unë them që e drejta e secilit nga ne, më e shumëtuar është ajo që njeriu e shikon një gjë dhe nuk thotë që është e bukur ose që e pëlqen. Por shumë gjithmonë kur shoh një njeri të bukur ose them sa i bukur qen kjo ose biles një kamarier në dërmi kësaj radhe, shkëtë që sa herë. Po ja. Po sa i lezetshëm qen kjo unë kështu, edhe ai është se kështu kush e di se si u duke, kupton? Dita me lumë për jetës ati. Po, për mua s'ka një gjë të keqe. Më mirë një letër kështu apo një letër më të qartë. Këtë doni ty? Kush do t'ju vinte më idhur? Balerina e bukur a vlerësohet Kam të pyetja tjetër. Pse padjeshka është pak si e sikletshme? Padjeshka ta sqarojmë. Se ne kemi provuar në fakt. Është kur partneri, djali, pra ngren gocën si për balerinën. Është momenti më kot, them unë, sepse gjithmonë... Po shtemi ne? Po, ja ta sqaroj pse them unë, sepse gjithmonë në shfaqje, kur ka publik që nuk merr vesh, do të thënë ne çfarë nuk bëjmë, lodhemi, teknike, andeje, këtej dhe kur sa bëhet një padjeshje për ne mund të jetë shumë e thjeshtë. Edhe kjo është shumë e shumtuar. Për vete janë kështu. Por që... Si ndihesh ti kur janë me kokën ashtu poshtë? Gjunaf, them, se gjunaf. Me sigurisht era parë që shoh në balet, e kupton? Po, s'është ndihem, e kupton, po për këtë gjë për shembull më vjen keq, unë e them gjithmonë që njerëzit duhet të shkojnë shumë në për opera, në për balet. Që t'ja marrin dorë padjeshkës. Duhet të shkojnë në për kinema, në për teatro, shumë, si me thënë, edhe ti kalon një masdite ndryshe, edhe ti futesh në atë botën. Po teatër s'ka padjeshka, po ka puthje, për shembull që balet nuk ka prekje, për shembull që balet nuk ka, e kupton? Njerëzit duhet të mësohen me këtë gjë që mos i duket, ne kemi shumë gjëra tabu, edhe s'duhet janë tabu, e kupton? Janë gjëra që ndodhin në realitet, janë gjëra që ty të përfshin edhe ti përfshish në historinë e Carmenit, le të themi. Kupton, Carmeni nuk është një personazh i thjeshtë. Ka shumë pasion. Ka të ritëm. Kështu që unë mendoj që janë gjëra që në realitet ndodhin, pavarësisht se ne njerëzit e kemi çik veti që tim qefim gjërat ose tim mbajmë, si më thënë. S'ka asnjë gjë të keqe kur njeriu duhet të shprehet. Ja dhe padjeshka. Iku dhe padjeshka. Ua edhe dy. Çfarë thot kjo? Çfarë do thot të jetosh për vete? Të jetosh për vete do të thot që mos të kesh mendje se çfarë thon të tjerët, mos të duash t'ia dish se çfarë mendojnë të tjerët, të merresh me gjërat e tua, kur të drejtosh gishtin të kujtohesh që i ke 4 gishta të drejtuara nga vetja. Këto do të thënë të jetosh për vete. Është e lehtë kjo? Është e lehtë kjo gjë, të paktën realitetin ku ne jetojmë? Është e lehtë. Po varet se si e merr. Kur i futim me net lehtë, është shumë e lehtë. Kur ty të influencojnë bisedat ose mendimet e të tjerëve, nuk është e lehtë absolutisht. Që varet si e koncepton. Si da i merr gjërat me të lehtë, shkojmë tek e fundit. Po, shumë e të lehtë madje. Si një vajzë me origjinë turke, gjysmë turke. Na mëso 3 fjalë që do t'i themi kur të na e sjellin në maj të hundës. Sqarojmë mirë këtë pjesën e gjysmë turkes? Po, stërgjyshi im ka qenë turk dhe është martuar me stërgjyshen time nga fshati Molla në Korçë. Sa bukur. Dhe Ymer është njeri i shenjtë, prandaj unë kam Molla Ymeri, pra kanë bashkuar emrin e tij me emrin e fshatit. Sa bukur. Që prandaj unë kam emrin Molla Ymeri. Sa turke ndihesh në vetvete? Çfarë ke element turk? Çaj turk, ti e një baklava turke, një çaj turk, një çok girl. Nuk e di, ndoshta që kam qef shumë ëmbëlsira, kaçurrelat. Në fakt janë dhe kaçurrelat në ndonë.
Se di, me dushim më lidh shumë që kam një nga mikeshat e mia më të fëmira. Sa shpesh shkon Turqi? Shumë shpesh shkojnë Turqi. Kur do martohesh me një çun turk? Opa. Nuk e di do jetë turk. Te vendosi Zoti ç'a do jetë, kështu që. Po mirë, di fjalë turk, turqisht? Po, di. Për shembull, Më shumë di fjalë të mira, kështu që të heqim qafën ndonjë që se kemi qejf, për shembull, i themi, nëse na bën një kompliment ose një gjë që s'na pëlqen rrugës, fjalë që nuk është se di ose që të përzësh njerëzit, di më shumë fjalë të mira. Për shembull, se një qokë se vjorum, do me thënë të dua shumë. Të gëzel. Ashkëm çfarë do me thënë? Selgilim, do me thënë bia ime, ashkëm do me thënë shpirt, ashk do me thënë dashuri. Mjafton. Telenovel turke me Isidën. Gjërat e mira, si me thënë. Për gjërat që vetëm një di që është budalla, si me thënë salak që i thonë ata. Salak, po nuk e përdorin për fjalë të keqe, përdorin shumë më shumë për shaka, si me thënë. Shumë bukur ishte kjo. Isida, i kemi mbaruar të gjithë pyetjet. Kemi ndonjë merak në? Një merak, po sigurisht që po. Kemi ca. Një person që të di të gjithë pikat e dopta. Mua? Po... Se di, babi, motra, familja ndoshta. Ke dhe një motër? Po, kam dhe një motër. Më të madhe, 12 vjetë më të madhe. Si është t'jesh më vogla në familje? Shumë mirë, se e shumë e për këtë velur, s'pën asë që të bëjnë gjitha. Isida, në qoftë se ke tani përballë babajin tënd, le të themi që të njeh shumë mirë, çfarë do të thoje që të mos tregonte atë gjë për ty? Diçka që e di që është pikat e dobët ndoshta dhe ti thua, ba, mos ma thuaj këtë. Që nuk është jam kaq e fortë sa dukem. Vërtet? Që jam njëri i brisht, pa. Ku e ke provuar këtë? Në çdo moment e kam provuar, thjesht unë nuk e shfaq, domethënë në sy tjerëve jam gjithmonë strong, jam gjithmonë e fortë. Marrëdhënia me babin është gjithmonë interesante. Nuk e di, ti ato pëlqimet e tua të para, dashuritë e para apo dashurinë e parë, e ke ndarë me babain? Se ndodh që vajzat... Jo, nuk e kam, domethënë unë me gojën time nuk e kam. Po e kam marrë vesh nga mamin, duke. Jo, as nga mami. Mamin nuk është... Mami gjithmonë pyet, o zot, bën kështu si avokat. Është prokuroria. Po babi më kupton tek syt. Ose televizjet, ose te gjestet që unë bëj, ose telefonin, e kupton direkt. Kupton që ka diçka në horizont. E këthen kohën kështu që e du bë. Qa po ndodh, domethënë. Unë bëj sikur s'marr vesh, ai bën sikur s'kupton, e kemi këtë. Po është si përfundim ai e di. Po, normal. Ne kemi mbyllur me imazhin e Isidës që duket e fortë, ama është një gocë ndjeshme edhe shumë delikate. Është njeri që është i bukur brenda dhe jashtë dhe reflekton tërkohës. Se morëm me të mira. Jo, po pra se me gjitho pyetje. Atëherë, për ta kompensuar do të të lëmë ty ta bësh mbylljen e këtij emisioni. Do më lini mua. Po për të kam një merak të fundit. Teatri apo televizioni? Si, sigurisht teatri. Vila apo pallati? Qizma apo këpunt? Vila, së mirë, është mirë. Të shtëpia private më atje. Isida, e kemi mbyllur me shumë kënaqësi këtë emision, ku unë nuk e kisha njohur nga afër Isidën. Jam thjesht spektatore, adoruese artit nga televizori, nga skena e tjera. Nga afër jo. Njoha një gocë me kaçurela, me ca sy të bukura që na i thanë ndoshta të gjitha, e kemi thënë të gjitha? Ato që më pyet e kemi thënë? Shumë mirë, kemi të tjera episode për të rrëfyer. Faleminderit shumë. Jemi përshëndetur këtu me Isidën, përpara se të nisë emisioni ka bërë video, foto pafund, i ka raportet me ka marketuar siç duhet. Marketingu duhet, po sigurisht është shpirti i tregtisë. Ndërsa me Enxhin kemi punë se kemi goxha rrugë të gjatë përpara. Përshëndetje, dhe ne do t'jemi gjatë gjithë kohës me njëri tjetër në interaktivitet në rrjete sociale. Do të ndiqni në YouTube në kanalin e Gazeta Shqiptare.al dhe në Radio Shqiptare në 97 FM. Ishte shumë kënaqësi, mirupafshim.